Jo një koncert, jo një show dhe as një film në kuptimin e mirëfillt. Dua Lipa ka rishpikur konceptin e filmit koncert me Studio 2054, një event i transmituar direkt në streaming në të gjithë botën. Në pak më shumë se një orë spektakël, Ylli i Popit ka prezantuar sukseset e saj më të rëndësishme, shoqëruar me një narracion të pasuruar me shkëmbimet vazhdueshme skenash e kostumesh dhe ndërhyrjes të të ftuarve prestigjioz, duke e filluar nga Kylie Minogue deri tek Elton John. Transmetuar në platformën Live Now, një rrjet i ri shpërndarjes së përmbajtjes që ka si objektiv argëtimin, përfshirjen dhe edukimin përmes sportit, koncerteve, fitnessit, komedisë e të tjerë, ajo e Dua Lipës ka qenë tentativa e radhës për të shëmbur bllokadën e eventeve live që pandemia ka shkaktuar në industrinë diskografike. E në këtë rast fansat kanë mundur të shijojnë përmbajtjen bashkë me grupe miqsh përmes opsionit të shikimit në grup Watch Together. Pak javë më parë, Billie Eilish kishte dëshmuar një përdorim të ndryshëm të streamingut. Ndryshe nga Eilish, që kishte ofruar një show të impostuar me efekte speciale, Ylli i Popit me origjin shqiptare Dua Lipa ka zgjedhur një lloj kthimi pas në kohë. Ajo ka ofruar një rikthim tek koncertet e viteve 80, një lloj muzikali me duete, ndryshime skenash dhe fluks narrativ. Në një garazh të shndërruar në një disco klub të viteve 80, me neon plot ngjyra dhe mure të shndritshëm, Dua Lipa shfaqet në qendër, e veshur me të bardha, shoqëruar nga një grup baleti.